Në përmjet të aktivitetit do të ndihmojmë 250 familje në nevoj, pra në Prishtinë edhe në pjesë të ndryshme të Kosovës, po ashtu edhe repartit e hematologjisë, pra në pediatri. Janë të organizume që gjitha nevoja që i kanë, dhe më dhënë këta 250 familje, kanë me pas gjanat të ndryshme, si pjesë një mos me quajtë dhurat, po një ndim që do t'ju zgjat për një periudhë kohore më të gjatë, jo vetëm për festat e fund vitit. Pra ka ndihma të ndryshme të cilat bëhen si pjesë e këtij package, e një buketi me thonë që do t'ju ndihmon edhe në aspektin monetar, edhe në aspektin të nevojave të veçanta që i kanë secila prej këtyre 250 familjeve. Kjo ka uz që qëllimin në rand pare ka humanitar, do të ndihmohet reporti hematonkologjis, pediatri, me shtretër për nana kujdestare 24 orë, për lodra pas terapis, për psikologjin e fëmijot, edhe për trajtimin e psikologjik të fëmijeve, edhe maskotat për fesat të fund vitin. Ndërsa, ana tjetër që kemi edhe pjesën tjetër edhe më humane, jënë do të ndihmohen rreth 250 familje, me për fesat e fund vitit, me gjana ushqimore edhe dhurata. Vitin tjetër synon të i bojmë 7.000, që për 10 vjetor të kalojmë 10.000 plus. Ajo është qëllimi dhe synimi jonë, e ku në rend të parë është humanizmi.